Ky emision mundsohet nga Podravka. Mirëmbrëma gjithë të shikues, ka do që për andishtë në këto momente, në Kosovë, e jashtë a Kosovë, mirë se po të akomi edhe sonte me emisionin Pasion e Profesion mundësuar nga Podravka. Si epizoda e parë, si e dyta, kanë qenë shumë harmoni, shumë energji, muzikë, ka pas batuta, një sezon shumë, e mirë, në të po thamë një sezon e djekës për dhe te për simpatike. Gjdo javë, misafirë të ndryshëm të cilet po pregadite në shpira, po e din se një avë më ere qëfar dhe të pregadisin, edhe njërës të cilët nuk jënë fort mirë nga kuzhina, por me knaci po e pranojnë këtë ftesën, sepse është ndryshë, para kamerës, dikujt po i bjen për ertë poarën pregadit, po edhe po marim vlerësimet mira. Flanzën Nikin, edhe Engjin i kemi në disponim. Flanzë, si ka qenë një avë për ty? Mirë, mirë shumë. Koha e mirë, me djelë, disponimi i mirë, djelë i të qysha të rrezë dhe të pozitivitet, shumë mirë. Me punë mirë, me shëndet mirë, që ka me ljë tjetër? A kjo ardhë unë të sonë të ajon? Derin gjysë, shumë të manë këmë ardhë për me... E këmë ljohë në barë këmë gjysë më shprazën që me shiju kështot për qepi recetën që e keni përcaktu. Neke, si ka që njohë? Kënë njove mirë, shumë mirë në ka përnë za dili kur delë, fillon me në Andrej që ka pak disponimin krejtëve, ka qenë pak me nga rkes, kjo jove, me gjitha to, jove bukur, jove mirë, edhe ishala sot, kënë nga me kallu bukur mirë me ju. Urna? Ka kënu shumë? Jo, nuk po që ka më këndu ku të këmë pasë. Ta e ka marmali me kënu edhe. Shumë. Sa që s'ma kënu? Disa obligime tjera cila t'i këmë. Veç në dalojnë. Pra mjetë muzikore. Në dalë, më në gjese, kur më s'më këtë në shvi, të këtë në. Ingi, që shka që njava për ty? A e marrë në aktivitet, a joa? Ana, për juve dhe për shikuset. Dhe mu s'po mëjtë kur gjo ma shumë e dhonë për pësë këtyne që i thanë deri tash, se java ka qenë shëqyre e mirë, me shëndet, edhe me nëzë po përjesim marrë me pregadit se këto për me po kënaqemi. A kime fitu sonte? Ishala. Ishala, okej, ishala. Edhe, renin e ka me zdi. Sonte shikues kemi një recetë interesante, një recetë shumë të shishme. Të gjitha recetat që gatuhen në Pasion e Profesion, s'kanë qare pa qenë të shishme. Kemi brinë keci, kështu ka vendosë Gjulio, ka thënë që sonde do të pregatit brinë keci. Dikush ka me i pregatit në furë, dikush ka me i zimishin, dikush ka me e fërgu, dikush me pirejt, dikush ala elbasantov. Por edhe sonde kemi tre misafirë tepër special, se cili më special se tjetre. E të cilët do t'ju ndimojnë sonë të fitorën. Ta që ka me dollë Flanza e para, a Niki, a Engji, këtë të ta kuptojmë në fund të emisionit. Ka fitu Moti. Moti, a, po, bashkë, do t'a zbulojmë pas pak. Sonë të kam knatësin para disa viteve për ta realizu një intervjis, një rëfim jetë, që vazhdojnë tjetë një ndër intervjisat e mija të preferuara, një njeri që gjitha moshat e dashurojnë, e dojnë, e në alin rrugës, ka ko që s'ka dojnë për intervjisa, a ka lidhje me kuzhinë jo fort, por ai nuk i ka thënë jo ftesës sonë, dhe kam derin që kur t'hapë tani kjo dera, po e presim këto të nderuarin dhe shumë të presurektuarin zotri Luan Jahën. Hape derën, Luan. Luan, ku je, Luan? Mirë mbrëma. Hello. Hi, how are you? Qishje? Sjene. Mirë shumë. Sa mirë po dukësh. Falim derit. Ma ti si mi taku? Më ke regullu, më ke bo si kukull. Pa përshë. Edhe ke cilja për parë që shumë për qëkan. Kam edhe për parë se... Po ne se kjo më më rëndësi, më së tërpik. Një zemë akëra mush. Kam. Kam, se ku marrë me veti, se përshka këtë peshës, më të angarkoj. Shikuesit po të shohojnë, një ke mungu shumë. Ke dollë për kuadrit, kohën e fundit. A tho? Po që të kemi shtin kuadrë sonde? U shaj, unë ju respektoj ju, e ma shumë sa ju mu. Një ruj për vetit. Si të kemi me kuzhinë? Kam qef me provu, kam qef me eksperimentu, po mande kër vje puna me hangër, nuk e ha. Se gjithë mone të prej diqka.
ose diçka alo mangu, e kur se di se e ku marrë dhe listën me veti, ubra, e ku mbom me listë krejt që ka duhet, i shala nuk e ka përcejnë a i rësht, ose me syza nëse nuk e lezoj dy herë diçka. Qështë si këtë kjo barët e njëllushën e kom, i shala më nëmon, bo në serioze nëmon, se kjo më ashtron. Më stanin ty. Me brinë kjetës, qka keni pregadit me njëllushën sonë të? Tëna në Gjakovi thojnë tavë me kose me hudër e për ndryshë qëtë Elbasan tavë. Po, tre që ka këmë qyre Elbasan tavë, ata nuk i qesin hudër. Ato që ka unë pashë, nështë e qesin mështë të më përmirsojnë. Në në Gjakovi qesim hudër, sa jo më ndej, edhe nëse nuk haat kredit për drek, mundet me mbet edhe për nesër më hongër si meze, eftoft. Ajo është edhe ma shishme sa dreka po. Për sa pregaditet? Për sa dekurje këtu? Sa dush dhe? Pajmë, i duhet një orë, një orë i duhet. Suksese. Pajmë ndire shumë. Ju lutëm. Vetë me shkua? Gjigatë. E tani shikues, të aprisim tëftuarin e dytë, e kemi kolege, po kolege jo të televizionit, po të radios, është Nora Feza, e cila vjenë sonte dhe dhe të përfaqën Nekin. Nekin ka thirë Norën, ishola dele para, ta është për disa e kemi Norën me kuzhinë. Qështë kemi Nora? A je mirë? Apo lodhër, qështë përshkojnë punë? Si në radio. Më thema herë që kone e fundit, veç me Viber për realizën intervistat. Po. Nashta kualiteti zanit po del mirë, mos me i mundu njerëzit se pak dikush e ka frikën për me ardhëri ato se neve takojmë shumë njerëzit kështo, shu që ka njerë pak edhe ma e letë për mu dhe një ndryshim në emision me bo. E kaluove virusin apo se ke pasis? Unë mendoj që e kom kalu, se në shpe e kanë pas, po e kom pas vetëm një humbje të shijës, kështu diqka jo, po besoj që e kom kalu. Test nuk kom bo. Ndështëta trupin që e kom përgadit me shumë vitamina e kështu me ushqim, nashta që e më kanë dihmu që me kalu shumë letë. Sa e mirë ka kuzhina? Krejtë me ndojnë që kjo nuk e në kur në kuzhinë, po në hi shumë në kuzhinë, dhe më thonë jam shumë shpesh, po e kalu një ko shumë të mirë në kuzhinë, di krejtë ushqimet, prej ushqimeve tradicionale, derit e ushqimet ma të komplikume që jam nështëta Thai food e kështë. Për ndryshe, kër unë e bëj i darken ose dreken, krejta ankon edhe më thojnë, wow, kem në shëndoshte se... E kom një farëshje pak ma ndryshe të ushime që shumë i cepil qenë. Sonte brind e kecit si kemi i pregadit? Brind e kecit, bojna ka njerë ushqem me mishë qenjë kështë në shpe, po nana, jone. Dhe zakonisht unë e shjoj mishë në qenjët me pasol, me kokra shumë dhoja dhe me naj salat me shumë qepe kështë. E sot e këshyra një recetë, unë nuk i mboj me në recetat. Kjo është e keqa që gjithë monëm do të me i papër mes telefonit e kështë. Janë disa melmesa që bashkë me Nekin e kemi me ndu me i përdorë sët. Nekin kam më asistu sët me shumë, për më duke të bara këmë me qenë bi mu. Ta është të shojmë si ka me dollë. Oke, suksesa. Falënderit. Edhe, tash, a mi thonë qërshi janë bitorët? I kësha thonë, vëlla, qërshi janë bitorët. E kemi një personaj i cili e donë shumë kuzhinën. Nuk është fëtyrë publike. Edhe gatun te për mirë ushqim, sa që gatun ma mirë se sa gruja e vetë. E ka, që ashtu kom dëgju të shune. Kemi të ndame ushqime. Po, Flanza i ka të vetat në shpi, a i ka të vetat. A është shumë i mirë të këpastat. Por... Të këmishim ma shumë. Ma shumë të mishë të pasat, ma shumë të mishë. Pasat jemi njëjtët, që aty që aty. Njëjtë, a? Super. Po presim e u hapë dhira dhe po e presim plumë bajqinoce. Mirë më rama, plumë. Mirë rama. Mirë se na irë dhe. Êshtë në detje, mirë se u gjithë. Erdi dita me e provu ushqimin nga duart e plumët. Të zamra, të zamra. Okej. U të zamra. Kom të gjithë që pregatit ushqim shumë mirë. Ska me ushqimin tonë. Shumë mirë, jo, zakon shumë. Që sa modest, jo, kom dëgju që është shumë i mirë në kuzhinë. Jo, sigurisht, i zakon shumë tradicional, që ajo shia që nga përqenë gjithë dhe. Gjullion e kemi atje, ndoshta kemi befasu sonë të Gjullion. Po shpresoj, mundohem, do të mundohem. Ekspert i mishit, si pas bashortës, gruas, parterës, shoqës, flanzës. Ndoshta dëshira e madhe dhe... me konsumu pjesën e cila realisht përgatitet më letë. Receta e sot me pëmë duket pak ma e komplikume në kuptimin e se kërkon disa fazat përgatitjes. Flanza ka pas sigurisht për mishin
pa ashtë dhe pa pjesën tjetër, i cili vjen i gatshëm edhe e marinoj me bëjmë. Dhe po qyfte, qyfte. Mi më rofjallë. është presoj të më kalim. Në marë bashkë vërë, shështu luam, po. Qysh kemi pregatit brinë të kitit? Po mendoj me kalu në dy faza, ndoshta faza parë me kalu në atë fazën e zirës, për shkak se ka një pjesë më të madhe të vjamit, edhe pjesa muskulore është brenda, dhe ndoshta është më e vështirë me vetëm përmes frëgimit me arrit me pjek. Mendoj se duhet të zihem, pastaj me kalu në pjesën e furrës në temperaturë dikon 200 apo 220 gradë. Edhe besoj se të gjitha shtresat do të kalojnë atë thamë pjekën perfekte. A keni fitu sonte? Do të tentojmë, pastaj fituesin më të mirën do e zgjedhë, sigurisht juria që e keni përcaktuar. Suksese. Faleminderit. Shumë interesant shikues, sepse bashkë pyeta më herët Fluanzën, a ke qenë në një emision bashkë me Plumin? Tha jo, asnjëherë, kështu që po afrona pak këtu, para se me vazhdu. Flan, që shpo ndihesh sonte? Mirë, interesant. Në fakt, unë e kom pa disa herë në për intervista, në për emisionet të ndryshme, sepse Plumi e ka një OJQ me cilën bën aktivitete sportive kryesisht. Kështu që e kom pa disa herë në për intervista edhe në për emisione, është shumë i mirë edhe në këtë punën e prezentimit në media. Lembre pak të livdonë. S'lojnë, apë shë, nuk t'lojnë. Po si mi ku bashkë? Bashkë me ta, ha? Mirë, interesant. A ka emocione? Unë kështu jam, prej natyres jam duke që jam ma qëllë. Qofte edhe nëse organizohemi me shku dikon, ose me dalë ki pak këzim, duke të ka pak si me siklet, a mu më duke që ashtu, a nështë a janë ketë me shkujt. Por, në kushinë është i qetë kështu mirë, kada e ka dole. Edhe përgatit shumë mirë. Jeni Plume? Mirë, mirë. Krame bashkë shortë. Ka që afer, transmitim direkt nuk imi qenë. Së afer jemi, zakonisht edhe kur gatojmë shumicën e sendeve bëjmë bashkë. E kemi kështu rutinë? Mirë, po live jo. Jo, live jo. Unë përgatit, më ndej kë e hjek tryezën, ose kur përgatit kë, do të nja tri orë me me të kushinë, sepse lepitën sendet. Ose lërgojmë bashkë. Okej, suksese sonë dhe tani shikues është momenti që të tre palja të bëhen gati t'i marrin shportat që do të shkojnë tek ETC-ja, tek Extra Fruti, ku do t'pajisen me pamët perime dhe gjitha produkte që ju nevojiten, unë për jargohem, e shime... Regona ku shi pagu në gjithdo. Shime ma vojnë, si pagu i. Mojmë distanca jo. Hera, parë si bleva, pa pagu. Êshtë më zgjedhë shumë. Më zgjedhë shumë? Metodën e kemi kitë ndryshe. Unë fakt e rdhas si ko ishi i mirë, një dhut me... Unë e dita që jetë për t'i shkatë hajrit, nuk jetë me kopiu. Jo, hes. Falim djerit shumë. Shumë halim djerit. Punë të mbarë? Të uroj fitore javën tjetër. Okej, këtërë, këtë dhe unë jam dërzu. Duan? Që ku ishi jahini pa drogit, hesh? Djera qelë, për para që shto ko, kërë kënë djera qelë s'kena qyrë. Që kanë akin ndërtu? Jo, ju kom s'jel me hongër qipsa, patës. Pak me është një disponimin, edhe nështa i prejmë pak ma jenë qëto hudra, se qështo... Edhe kjo me hudrë shkanë... Plas, Gjullion. Eshe kjo hintau, kjo shkrijet, nuk e vrenë. A jo, a? A ke... E ke buko ati njera? Po, vjetë. Vjetë, edhe mirë ka dollë, si si vjetë. Fantazi. Si ju pengoj ma shumë. Ose keni edhe një... Nëse kur gjohë, për shto keni me mojtë me më, që ka pjetëm. Jo, ti ki një bagaj shumë pasu në artistik, kështu që... Ma mirë, po të kujtoj që shtu artisti mirë, si sa ku di njeri mirë. Me huder. A keni një tengjere pak ma të vogël? Tengjere pak ma të vogël. E dita që ti shkatë ma dit. Po që kja krim pun. Ja, pra ta shi do bëjmë një sup. Një sup? Po, si qaj. Si qaj. Kështu që për 3 minuta e kemi kate... Të kërpullave apo të pullës? Të kërpullave, po e marrë. Të kërpullave? Po, kjo është e kërpullave. Hajde, se lutem.
Fini mini. Fini mini. 3 minuta. Apo dravka. Për 3 minuta, njësoj si çaj e kemi gati. Shkon se shpetu bë gati? Ja, s'kemi lu këtu, po, ja kështu. O, sa era e mi. Shkon që arome, arome në kërpullave. Edhe është me... është e jam, ja. është e gjullin, së të bëstë të mirë, gjullin. Shumë ndirit. Kemi dhe me copa kërpullë e mrena. E shof, 3 minuta, ka do që jemi. 3 minuta, veç e presim ku do. Edhe në autobus mund të amari me veti këta. Qojemi në gjes, do me ongë një sup, ose me pinë sup, shpet e shpet si qaj, edhe ikëm përpullë. Gjulia, po më intereson, që ku si përnashojnë këto momente? Kandidatet të anë janë duke pregaditë, brinkece, recetë, jo edhe e letë, sepse mishi do në procedurë. Procedurë të qatë. Se vendose brinkeci? Sepse shumë e rëndësishme se si e gatuan mishin, që ose ne gatuem e rëmbejmë me temperaturët lartë, atire indet në atë kurem edhe bëhet i forë si mish, kështu që do një balancë, ose ta gatuem avash-avash edhe gjatë, mund t'i hapim një zjerje, mundet me gatu pasaj në furë, po me temperaturë më të ullët, do mënë do të pak trajnim delikat. Jo, do më thënë a e shpet sa një produkt tjeder. A thu si do t'ja dalin kandidatët? Po, besoj se po, normalisht është një pjatë që të gjitha kanë konsumuar, dikush e ka bo tavë, dikush e ka bo në njërë tjetër, pak më moderne, kështu që normalisht është diçka që janë njërë ma të pjatë, kanë njërë ndajeve pjatë, edhe kështu që besoj se do t'ja dalin. Besoj, që t'boft njërë supan? Ditëm që do t'a kemë shumë vështirë për përzjedje, sepse e di që është një pjatë që din t'a bëjnë, edhe do jetë shumë e balancuar të treja pjatat me atë që unë mendoj, kështu që... Së po më pritë me provo. Edhe unë me zi për presë. Që të bëftë mirë supa, më stohet. Shumë falimderit. Shkoj po i nga të smoj. Të shkojmë se flonza me plumin shikues, ku kanë arrit me recetën. Po, këna që t'u hangër. Shë, shumë i mirë. Po, preve qizë, ta marë dhe në vitë. Shumë i mirë. Ku jeni plumë me procedurën? Jemi shumë ofër, sepse... E kemi vendosë me zi fillimisht, të para se me shtim furë, edhe ma ndi këtë pjesën e garnirit, a shmi thonë pjesën dekorative. Pjesën për cjellëse. Për cjellëse, po. Ajo përgatitet shumë shpejt, kështu që nuk po ngutemi. Ma ndi se folë ekspert. Kemi spanaq për të gjitho, spanaq, trego sa kemi spanaq, sa gram, për sho hudër, qep. Po. Hajde, dalu në shumë. Po mendojmë se pjata ka me qimë për një përsan. Okej. Andaj edhe orez, ta shpethojmë risotto mas e tradicionale, këpim orez. Spanaq, pas taj pak qepe dhe hudër, krepi berë. Do do të zhijen, pas taj të fërgohen të bashko, edhe të përnuat e pjesa për cilëse e pjesës kryesore të brindve të kecit. Qysh bre për një person që rrësa o stofi bre? Po shka më angrë për para, o plomë? A diso ka qenë dilim, kur kemi fillu me jetu bashkë, ka qenë dilim për mu me përgadit për pak persona. Unë e rritu me një familje të madhe, 6.000 prindrit. Në anë e më sarë ka gatu shumë u shemë. Se kretimi të kontë hest, kështu adin, mirë. Edhe kur jemi do, ali kun pas shumë problem, me gatu për pak njerës, kështu që gjysë me aushimi gjithmonë ka shenë tepër. Po plumi din me gatu të aman për atë sa nevojitet. Edhe sa minuta e një gati, Flans? Gati, po besoj që për një, edhe një 10 minuta, 20 minuta, dhe për nejtë në furë, po. Super, suksese. Ka im dirit. Andirit. Nora Neke, sa interesant, a? Në, në, o, va, va, këtu po pishet mishë. Tu, vesh me rejer pak, ki mu pe fasu se qfar ushqimi ki me ongër. A, val, val, val. E, Nora, na be fasove, qfar arome shikus, gjuna që për mes ekranit nuk mujmë me cilë dhe aromën në shtëpite juaj. Por bukuria, bukuria e pasionit është, sepse recetën mund të gjenjë pastaj në faqen tonë në Facebook, pasion e profesion. Gjithë ju që ende nuk e keni pëlqy faqen tonë, mund të apëlqeni dhe mund bënit pjesë e misionit tonë. Nërë, tregona pak, se qa ka, ka gjallë këtu, era është fantastike. Ka hudër pak ma shumë sa që duhet. Cilat erza i ke përdur nga podrafka, i kemi pra këto. Pak rozmarin, pak origano, pak bërzilok ka. E kështon. Neke? Fol pak. Po, kom njësë shumë shpejt më bua ekspert i ushimin dhe ka njësë qa që me më hynë qef. Qa kemi këtu në kemi, hajde, masë këtu. Masë i sajove, po. Këtu është dhe gjallë, pa. Këtu, do më do në kemi marrë një gjallë, dikon 100 gram gjallë. Okej.
pravërsisht kemi qitë pak origano, pak rozmarin, pak hudër, edhe pak bazilok. I kemi shtypë mirë, kemi përzi, masi u bo, pastaj mishin, e kemi ly komplet me këtë gjallë. Tash mas pari kemi me pjek mishin në foltere. Njajtën ku jemi tu e bo dhe piren. Piren, po shumë patatet që pozien. Pastaj mishin, mas se ta për... Fërgojmë, do të afusim edhe në furë. Në furë do të qëndroj 7 minuta për me u reshkë mirë. Kështu që sot që ka keni me hongër ju, konkurent tjerë pitho, ma mirë mësë munduon heqë. Ue, Nura? Si ere, si arome, si shije, s'kan hongër kur. A pa i tosh, Nura? Shumë, a pa i tosh që se ti po... A, unë jëmë neutrale, unë jëmë neutrale, unë jëmë zgudzaj, suksese. A, vav. Maestro, maestro, jaha, jaha, shqipe, sa kemi uj aty, indiruar i shef? Aty kemi 5-6. Uj, e këto orizën është mirë mja qitë tash. A, va, va. Se orizën nuk e kena vlu, po kena qitë ujit valë, si qajnë. Edhe kena lonë 20 minuta, edhe ma mërmeni është zbutë. Kushta kam su këtë recit, qka kemi këtu e njësë shkoj që kjo ukal, ukal. Tash më se më fërën dorë. Që ta shpëtova? Po, ma shpëtove. Ta shpëtova? Gjysmën. Gjysmën, të lutem. Qfar është ajo? Shikuesit po ju shohin dhe po pyesin. Kjo është dasht me qenë, është dasht me qenë mjell me gjallët, po tash është edhe djegje kanta. Kështu që unë këta isha... Jo, besë është djegje e mirë. A do ne bojmë tjera e mirë pivjan, mu po më pëlqanë. Po dhe që sa mirë, e din që s'kam i hongër vetë është e mirë. Jo, ne ha, mu s'po më pritët. Po jo, se gjallë, pa është skuqme e mirë që ja. Besën. Inxi? Ana, për ndryshë, unë jam shumë enderume kush është sot me mund kuzhi. Kush njëme? E falë enderaj edhe publikisht. Kush është? E, me ditë ti. A për mua? Po prome, ndi fev në angatë. Zëtë më se bënë, zëtë më se bënë. Po më interesanë, kushta ka mësu këtë recept? Këtë recept ka përdorë nona jeme shumë, edhe kena hongër, dhe është gjela që më pëlqenë shumë, po për me bo këto, është dasht me i thirë do miqë. Miqë? Po, do gratë dojave, talave, tizëve. Edhe ato më kanë të regu, se më këmë haru, për ndryshë se kur së prome i bo. A është e preferumja jeme. E preferumja. Inxja, u befasove? U befasove, valla, po. Pas kardi pregadit, a? Ko gjë profesional është. U me intereson, Luana, e ki pregadit në shpena e rësit rësit? Sekreti, hajmalia. Shumë shpejt. Hajmalia. Shumë shpejt. Inxja, kemi pregadit që të rësit shpe. E boj me mamin, edhe shumë e shioj. Elba Santova është një ndër ushimet e mjatë preferume, edhe shumë u gëzova që a gjiluan për bënë që ka shmirë. Qërë e ashtë bune... Hala ki më gëzukë... O, të rejeta, i ki bëtë të zërë, a? Të nuk e mbuti. Normal zemër. Suksese! Falim dirit. Dirit shumë, Gjuanit, një mrekullu shumë i thuaj, por ushimin sot, kom dyshime pak. Qërë se po Diegët, Mishë, e une... Shikues, po ju marë së bashku me vete, është momenti për blokun e partë të marketingut, po i rëmë që të afrojnë në pjatat e tyre, dhe pas blokun marketingut, shojmë se ku kanë arrit me recetat e tyre kandidatët. Se flokë të verdha dhe si të zimoj Magdalena. Dhe flokë të verdha dhe si të zimoj Magdalena. Si haroj moj do të përjet, Magdalen moj Magdalena. Unë pa ty moj jetoj me shpres, Magdalen moj Magdalena. Bravo! Opa!
Je i dehur nga pia, po nga dashuria, ti e s'por këmbët nuk të mbaj. Je i dehur nga pia, po nga dashuria, ti e s'por këmbët nuk të mbaj. Kom të lashe me imbajt me në tekstet, të që nështë adhe ku vë kombinim pak. Shikues, nuk po di kam janis. Ka njerë është ajo kondër ta në shpesë si ki ketë produkte dhe si ki haru me ble. A ju ndodhe dhe juve, mu shpeshë ndodhe, rajt ashtë tashmë. Ndodhe nëjë herë, filloj me pregatit një recetë se kom pregatit mati, edhe ndodhe tre herë me shku në markete mu, këthi kur e shoj, jo s'ka ve, jo kom ngell pave get, jo pse e keme partnerin mbështetësin kryesor po drafkën, por, në qofë se në shtëpi nuk kam vegel, sepse gjellat e mija i pregaditin në shtëpi pak krip, pak vegel, pak vegel. Nëse s'ka, borën shi do la me dalë edhe me e ble. Jemi pra shikues të këmarketi ETC, të këmarketi jon i cili i furnizon kandidatet me produktet e ushqimit. E kemi ekstra frutin me pëmët dhe perimet më të fresna në venda. Jo pse ata i zbukurojnë për emision, por me të vërtet ju që jetoni në Luajën B dhe C, jeni me fat, sepse i keni të gjitha të fresta. Nuk ka ma knaci kur blejmë produkte, edhe kur këthejmë në shpes, se cila është ma e freskët se tjetra. E s'ka ma kesh kur shkon blejmë patatet i shetë në fesaj, të të meri se shumë të mira kur shkon në gjysat freshta. Kështu që ekstra fruti gjithmonë me neve, por ne u rikthyem nga bloku i pari marketingut, por ku po qëndrojnë kandidatët edhe sa minuta flanza dhe plume pregaditin recetën? 10 minuta maksimum jemi. 10 minuta maksimum, super. Apo, shef? Plume, shef? Po. Mr. Shef, shikuesit po të shojnë, se hitës po full, bre. Kallëzë di shka. Po koncentruum, po koncentruum. Qa e ty bo që tashtë të shamë, të spjegoja shikuesve? Po i pregaditim këtë pjesën e grirë të qepës. Po bëjmë gati me pak hudur, me pak spanaq, po shumë pak është. Shumë pak. Bisedum është për një person. Për një person, një racion. Okej. Mishi, asë dikur. Mishi është në furë, po. Kamera, prite, ku e kemi a dorëzën, vlasë, a nëzirim, ta shojmë, a? Mu ta shojmë, a jo? Që dorëzën se kemi. Një sekunda, du të mu pa kjo mish. A, vaf. Uff. Vaz, bol, se disa pëthu njove, e hangër kamera. Qarë kë shia? Hajde, tash kë gjelozën? Që gjelozë? Niso e si navish, na kemi ala diska tjetër. Po, na kërë tjetër tu, qyre? Mosëm gut. Dhe ka dole. Këtë ju kalaj se i një mësu, tash e mërë një këtë në shpi. Na dur milon këtu. Niki, Nora, edhe sa minuta jeni gati? Pak minuta. Na vesh po presim edhe pak net na patatja derisa zbutët. Po e shoj qito pipirin e kush, kjo i bjen që kime bo sosin për pirena, po atë klasiko, në gjalp me piper të kush. Të bëjshe, sa po më vjen mirë se e pregadisët dhe unë është shpet. Jo, se unë e pregadisët dhe kur i kom të regudi, kujt ka thonë jo unës nuk e bëja atë sos kurë në pire. Ska sos ma të mirë, që shku ma. Neke është ka ma kërkon. Ne për Libia të sos, se mu pëllqen shumë që këtë sos. Bravo, Neke. E shumë e kom qepë pire, ja e për një pire së një shirë shumë. A fillove me konsumu pasta jo? A ditë më pëllqen shumë pastat, po unë jam adhuru si mishit. Sa qa? Kështu që sot njëm shumë lumëtur. A përshë që më kjesht tyra sot? Fesho. E në bu mish. Më thonë edhe 20 euro, apo me këthen. Pse ondës? Qërë ka mirë, hajde, një, du, tëre, hajde. Mësë i bjem qysh, më mësë më qëllë. Hajde. A, zë bënë me qëllë, okej. Qëllë i ba është, qërë, veç qëllë. A, që ka mirë. A, të më të bërë një foto. Ja, foto së po dhe. Qaq mundër. Qaq? Edhe sa minuta e një gati? Në e në gati edhe maksimum 15 minuta. Maksimum 15 minuta, mirë. Shikues, përveç po drafkës kemi edhe shumë partner të tjerë, së fundi pra
na është bashku edhe Vita me produktet e qumshtit. E, pa këto produkte, sot s'kish mujt Luanin pregatit recetën, e kemi fluilin, e kemi borën, e kemi nekin. Nek! Alim dhe shumë sponsor. Qëto momente, që kishë kënu? O, moj ti me sytë e zi. Atë kafta e kam veç nekësa. Atë kafta e kia? O, hajde. Wow, mi ke buzët si qërshi, falë ma dorën e mosri, se po serde do të vi. A, moj ti me sytë e zi. Një përshëndet. Mi ke buzët gotë qërshi, falë ma dorën e mosri, se po serde do të vi, do të vi. Do të vi, do të vi. Do shta më shku dhe më da. A më shku? Po, mëre, që apëshet? Ne kemi pasën atë zonin tonë, nuk shahin ku zhin kur. A jo, a? Ja. Ta kam bo me hile. Ma kam bo me hile. Pasha, mamë. Mu, unë e qasin zonin, kom që edhe më furë me mështi pakosh. Faleminderit, qëmë. Ernaf. Faleminderit. Kjo është ushqimi maj bukur dhe maj shishim që keni hongër në jarë. Nuk është qa që i bukur më po, se në aspektin estetike dhe kena gabu pak, diçka në ka në është mbyt, diçka ka metë në si përfaqe, po kjo, po thëm që veç të folë për të më shku glonët për i guje. Mu ma shumë se ty. Kena shku me ble bukë, po. Sa të nga vjen buka të ta provojmë edhe ju përveç komisionit, është më rëndësi me e përvu edhe ju teknika, edhe me e pa përshka kom fjallin. Ajte dhe shu që ajo të tash, se po prat me full, s'pelen me full. Angelush, da më rëtërgojmë magjin që kena përdojtë. Unë e veqë i kom asistu, Agjit Luan, se e dike recetën me bo në atë formë që që kena botë e shpi, ajo ashtë të shumë me filozofu që shkojnë anë. Jo, para kamerave, po. Po, edhe unë e veqë i kom asistu. Nuk më kalon me ka përsy reshtë. Po, se e kena pas ato sak që është do të me përcjel, edhe unë menoj që edhe pomin e ka shumë të bukur. Mashallah. Pomin apo të kalzen që është shumë e shishme, edhe përshie nuk për dyshoj as pak. Na lumë shimë durt. Na lumë shimë durt, edhe goja ku që anë.
Po e nisi me pirin, se shikues ka shumë prej juve që pregatit një pirin me pluhën që e menit gatshëm. Kjo është me patatet zime, edhe unë në shpi pregatit veç me patatet zime. Sa e mira. Edhe dhe pipirin e kushtë... Dhe mos sosi me gjalpën me pipirin e kushtë. Prej ma dhe mu pas taj pak. Po. Pas ka bot, nga mirë në është e butë, siper është krokante. Kira është imja? Një pjesë këtë duash. Ajta marrën e qëto, e bashkë me pirishtë. Shikur është mishin nga mrena është i butë. O, vdis që asaj jam unë tu. Hajde, shojmë, hajde, një, dy, tre. Dhe pak spesë, pak i kante nga speci. Një shqipas ka shkri komplet. Wow! Ti nuk e din ku shë ka pregadit këto, unë e di. Gjulia, no comment. Vazhdoj me të dytën. Vazhdoj me dytën. Vazhdoj me këtë që gjyna që s'kemi buka. O, pak buk me n'gjy. Hajde pak që të me piru. A, va, va, va. Pas ka dhe udër këtu. Tha Luani, ne në Gjakov tha i tjerim këtu. Wow, dhe mishi pas ka shkri komplet. Edhe mishi pas ka shkri. Wow, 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 wow. Komplet. Musë më pëllqenë shumë mishi i zim, me mandej i pjekt, po hajtë të aprovej pa. Jo, është kombinimi mirë. Në do përvosh këta. Recetat që e në kanë sot, ide e mirë mishi i kjetit. Po, ja pas kemi qëlluar me mishin e kjetit. A vazhdoj me trezën Gjulli ose... Jo, unë do t'i qanë... Qenë ka garë shumë e vështi qenë ka sot. Gara qenë ka... Tërërërën. Ta shekim një. Unë e tash, unë e ditë kujtë jënë pjatët. Unë them të fillojnë pak me orizin. Orizin boni përshtypje shumë që është pregadit. Edhe mendis po presë me pregadit e në shpe. Gjithë shka ishte në tavë. Shumë shpejt, 5 minuta. Edhe orizin tavë? Po. E kështë të lënë në ujtë në zetë me uzbutë. Edhe shumë shpejt e fërgoj me gjallë pasaj. E me spinaqin. Gjatë spinaq. Të nga pregatit është mishin? Ta provoj mishin? Po, pa tjetër. Nga ta provoj me në qekorizin. Duhet dishtë vetëm diçka që dhejtë të një e kam shumë vështime me vendosë sepse të treja pjatat që nga në super speciale. Hajt, hajt, e tash mund një copë të luta. Së më s'kam zikë. Shikusë nuk kom fjallë, nuk kom fjallë për shijet. Shikues, falim dirit që gjdo ja po jeni me pasion e profesion, po në ndishtë një gjdo të djelë me emisionin. Do dhe një sezon bombastike, është shumë e djekës, shumë ndryshe, gjdo ja mjusafir të ndryshe, asna nuk pedim, kënë kemi meftu, qka ka me u pregadit, shumë spontane, shumë e bukur. Në këto momente, them, sepse është momenti ku së bashku me Gjulian këtu, thash, një gash tepër e vështirë. Kur të delëson të i pari, i dytë, i treti, do të vendosim tani për pikët, është momenti me shku me blokun e dytë marketingut. Me njerë pas blokut të marketingut, këthemi me kandidatët dhe me vendimin e Gjulias. Se pra, kur do të fitoj sonde? Për mu, që në këto momente, që do të tret janë fitus, të tri ati kisha në gjy, dhe i sa isha në gop. Po shkoj me blokun e marketingut dhe këthemi pas taj shikues. Shikuesi, rikthyem nga bloku i dytë dhe i fundit i marketingut. Jemi kështu krejt në fund të emisionit, thamë më herët, thash që më fillim, kur i kom pa që shu pregadit, e pa që të tretë jënë fitus, se cila ishte më e bukur se tjetra, se cila në formën e vetë edhe në shijen e vetë. Cilën do që ta pregadit një shtëpi, keni me u shkri. Edhe nëse i pregadit një tri atë mrena tri ditve, keni me u knaqë, sepse zdalojnë heqë, ketë jo ndryshë njëna prej tjetërës, ju duke si me hangër diçka krej tjetër. Gjulio ka koment për të tre pjata, Gjulio nuk e ka idejnë ku që i ka pregadit të pjata. Do të anisim me këtë që ti mori sytë edhe për dekor. Pjesa e dekorit ishte interesant, kishte do më thënë puren, produktin edhe salcën. Ta mamë si me qënë në restorant, normalisht kështu të vjen edhe në restorant. Vjen salca, vjen pureja, vjen produkti, do më në që është mishë ose peshku që në si ka. Pjata e dytë. Ok, ta zbulim dhe është pjata parë, të akon nekit edhe norës. Komplimente. Do më thënë,
Mishi ishte gatuar shumë mirë. Fantazi. Kishte salcën, kishte puren, kishte domon paga shumë të gjitha produktet që i nevojitet një pjatë. Pureja ishte e bër vet nga ju. Po. Po. Besoj se patatën e kemi, sepse është pak më e lëngshme, nuk është ashtu gatshme, nuk është plurë. Domthonë ai keni lënë sipas dëshirës tuaj që është më e lëngshme, tiet më kolla edhe për tu ngrënë. Po, paraqisht. Pasi që mishi pak më i thatë. Po. Edhe mishi ishte nga sipër krokante dhe mrena ishte i butë. Fantastik. Shkoj me të dytën. Ato kemi pas qëllim. Po. E dyta. E dyta. Gjuna, më ka që s'kishim bukë. Po, donde pak bukë. Ah, gjuna. Një pjatë e shishme, tradicionale, e lidhur si salcë komplet, mishi shumë i mirë, i gatuar ështu do më navash-avash mrena në tavë. Mishin e këmbo une. Edhe kjo pjotë ka konjuanit, edhe Angjolushës. Së pjotë. Do më thënë... Falënderit. Unë sa i kam provuar të treja pjatët, të ashtë e mora vesh se kush janë, po të treja pjatët janë pa fjallë. E kemi... Nuk kam asë ku të kapem, në asë një pjatë. E kemi tretën, po shiret, kejtë orizin, haroma që s'ka më orizin të provu dhe dikush tjetër këtë orizin. Shumë pëlqeu. Komentit pjatë. Mishi ishte i gatuar perfekt. Faleminderit. Do më thënë, ishte as shumë krokante, e but, do më thënë, të vinin të gjitha shiet, qëfar mund t'i mungonte, por që është t'i pas dëshirë sa e vetën pak salcë, që mund t'ja ishqit mishit, por që nuk është se diçka prish punë, sepse është t'i pas dëshirë, kjo është dëshirë juaj që keni shprehur në këtë pjatë, kështu që e vlerësoj atë pjesë. I duar trokasim? Vetëm një duar trokitje. Dhe tash përshme maru në një qipë. Sinqerisht të treja pjatët, mund t'i provoni dhe vetë me një tjetërin janë të treja pa fjallë. Pa tjetër, si jo. Ta maru në një qipës njëre këton. Hapim një qipës. Po, sepse... Ate qipësin e përdorin për tavën. Po e marë një të djekës, një qili, sepse ishte një gorë shumë e djekës. E tavën këtë, ishte një gorë shumë e djekës. Qipësin po e përdorin për tavë edhe jemi... E kemi kompletu dhe të. Ah, urime. Sa po fitove një patos? Jeee, kë gëzimi si fmija. Edhe ti fitove diska. Edhe unë fitova. Atëhere. Ka qenë shumë e vështirë për Gjulio në përgjithë se cili do të del i pari, i dyti, e i treti. Dhe qa që ishte me të vërtit gare e djekës bashkë si patosi që është i djekës, kjo patos që e kam në duar, unë do të afrohem këtu dhe do të zbulojmë se a do të dalin sonte të parët, plumi me flanzën, Neki me Norën, apo Luani me Luaneshën, një po me Angjolushën. Dhe, a e dini shikue se kush të deli pari sonte? Po e zbuljoj. Sonte, kamera, cila është me mu kamera? Okej, sonte pra. Sonte në këtë gartë të djekë, si këto qipësa, që jemi knaqë me gjithë që kanë qenë sonte, kemi vendosër që Kërejt janë venin e parë, sonte. Wow! Kur s'pas në amë? Sikues nuk ka pas shanca me adhon dikujt venin e 3 pik, dikush me 1, dikush me 5. Kërejt i kenin nga 5 pik, sonte. Pjatat kanë qenë fantastike. Jo vetëm pjatat, po dhe ushqimi ma mërë menja. Edhe në është të blime që tu. Dhe me një falas. Të do ishte gabime me i madhë që të kishim vërsuar një pjatë në shumë se tjetër. Një ke kam utrosh në emision të na, që shtu me këtu që të në qënduar. Veç i akanit, urna. Në kuzhina me më buë pasion. Edhe konflikës në fund të edicionit. Do punojmë bashkë. Do punojmë kuzhinjerë. Ta se stojtë e ti. Julian, kjo e mire e kje emisioni është përveç se po knoashemi. Seriozisht edhe unë me zi po presë me ardhë e djelja për me utaku bashkë me juve krej. Gjdo të djelja po në mëson ka diqka. Për shembul, ne brinjt keci nuk kemi përgadit asë një në shtëpim. Kemi hongër, tek print e plumit, përgadishëm shpesh vjera ime, edhe bënë shumë të shishme, po asë njerë vetë. Shurë tash, mundemi me fillu edhe në shtëpe me përgadishme. Flan, si keme doar me plumin për i kësaj studio si fitus, si qift që jene? A hes një rrugës dorë për dorë ajo? A ka dek ajo ko? Jo, hecim ka një. Hajde dorë për dorë. Hecim shqiptarski, ti esë një meter për parë. Hajde, shqyusë. Vetëm ju respektoni distancën. Nora, falimderit, hajtë pak ma këndet, Nora nga kibe fasu, bravo për super pjatën, që the maherët krejtën fillim, dikush me ndonë që unë s'kom lidhje me kuzhin, ljumë aj që
Ka me të pasën shpe. I lume. I lume, hyper partnerët. Veç më zbet për to për kilograma asë nej. Ja, ahes. Falenderit e dosh. Eke, bravo për përgjedhjen. Une... A i ke ditë që gatun? Jo, nuk e kom ditë shumë që gatun. Bile, kom qenë shumë i befasum sot me Norën. Për gatim. Norën, une kom shumë shoqet mire, kom shumë zemër. Kjo është një njeri mrekullushëm. Na jemi shok që 10 vjetë ma shumë, kështu që kom pas shumë qef unë e njerë me ftu në orën, se gjithë në orën kam ftu në, edhe kërë kom thirë telefonin, kom thonë kime më artë ti njëherë mu, se gjithë me kom artë ti. Edhe shka thash, me njerë dhash okej. Okej, asë nuk ka diskutu, kështu që jam shumë i ljumë, tërë që në orën ka qenë me mu, edhe falim diri shumë që... A ka ljove mirë në orën asë nda? Për në me, ekspiri, ndryshe. Po ndryshe, ka shumë e mirë. Unë e këmja që i dorën. Edhe të këndu, të këndu. Qka po këndojmë? Përdu, Norës mi a uru së shpejti një martesë. A, hajde. Martesa jote është kur orzimi dashuris. Ha! Por, nështë me ndova që më martun? A, hongre qiptin? A, e qiptin? Se? Jo, mëse hamoj, ndorës është të bëhukë. Jo, hongre më pak. Dhe kemi Luanin me Angelusën. Angelusë, si unë djeve sonte që ta... Solën Luanin. Alojnë, unë e thashe dhe maherët, unë i va shumë e ndërume, se unë jëmë rritu e shikuajgjin Luan, edhe me gatusët me të ke shumë një ndjenje veçant, edhe e potë edhe veçfar pjatë e ka bo, në veqë i kom asistu se punën matë madhe e ka bo, kjo dhe falenderoj shumë. Da e Skender? Shumë që pëki prano mire, më këtë ndimu mire, po ajo nuk është pjatë, ajo është tavë. E vërtit. Pjatë për mu. Da e Skender, rol shumë i dashur, shumë vitet tona, kur s'harohet? Plecëja u dëshirë në shikuzve që lesis të kam po mëte, hajde në rollin, sekund, që është doja Skender e lëshon studion? Qëka ju thot shikuzve? Lutna. Dhe të hedi me hongër. Përse gatir. Dhe shikuz, kështë dhe fundi i epizodës e tretë kësaj sezone. Kemi edhe 8 epizodat të tjera. Besoj që u knaqët sonte, keni mësu një super recet. Ishte te për emision pozitiv, me energji, me batuta, i harashë, me muzikë. Do të takomi të djelen tjetër. Të djelen tjetër ju prat një epizod tjetër, ju prat një recet. Do të kemi këpurdha. Krejt ju që jeni dashamir të këpurdhave, do të keni mundësi të amësoni një super recet. Jo një për tre, sepse kemi tre. Po kush do t'jenë, tre mysafirë tjerë shoqërues, ato do t'i zbulojmë javën tjetër. Deri javën tjetër, mirëmbrëmje të programit e Klan Kosovës, mos harroni edhe njëherë të na e pëlqeni faqën tonë e Facebook, Pasion e Profesion, na e gjeni edhe në Instagram. Dhe krejt për fond, po du me falenderu edhe Under Atelier për flokët dhe grimin, që si gjithë një kujdesen për mua, mirjetën për grimin, ndërsa drenicën për flokët. Natën e mirë. Ky emision mundësohet nga Podravka.